Kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi optimist për ngritjen e SPAK, 5 nga kandidatët i kanë kaluar të gjitha fazat e procesit të vetimit. Opozita akuzon kryeministrin Edi Rama se po hesht për Agim Karajmakun prej 10 ditësh asnjë reagim edhe pse u denoncua me fakte se ishte arrestuar në Greqi. Parlamenti rinis se punën sot pas ditë me miratimin e kalendarit trejavor në fokus beteja me presidentin Ilir Meta që ktheu 9 ligjet të mazhurancës. Krimi rëndë në një familje në një fshatë me Maliaj, të djali vrau me sëpatë babajnë, por arrestohet pak më vonë nga policia autori krimit me probleme mendore. Pollat nuk i shpënda në tekstet fala sot ashtu si qishtë e njoftuar, ndërko as një nxënës nuk do të registrohet papatu librezën e vaksinave të detyrueshme. Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në Vision Plus. Struktura e posaçme që do të hetojë korrupsionin në radhët e politikanëve dhe zyrtarëve më të lartë do të jetë funksionale shumë shpejt. Garancinë jep kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi, i cili shprehet se 5 nga kandidatët e kanë kaluar tashmë me sukses të gjitha fazat e vetingut. Ngritja e SPAK nuk ka një datë konkrete, por Këshilli i Lartë i Prokurorisë mund të nisë të shpejti emrimet në strukturën e posaçme antikorrupsion. Në mbledhjen e parë pas pushimeve verore, ku u diskutua buxheti i KLP-s, kreu i këtij institucioni u shpreh optimist se struktura që do të hetoj korrupsionin e zyrtarëve të lartë do të jetë funksionale brenda një periudhe të shkurtër, pasi 5 nga kandidatët për në strukturën e posaçme antikorrupsion kanë kaluar të gjitha fazat e vetingut. Finalizimi i procedurave për ndërtimin e prokurorisë posaçme, për cilën jemi me vërtet në fazat e fundit të një rruge gjatë, kalimi i procesit vetingut është kushti i fundit që duhet plotësojnë kandidatët për shërbyer pastaj në prokurorinë e posaçme. Pas shkarkimit nga detyrat e antarit të KLP-s Gent Osmani, Këshilli i Lartë i Prokurorisë po vijon punën me një antar më pak, ndërsa prokuroria e përgjithshme shpalli këtë të hënë edhe thirrjen për kandidatët që duan të bëhen pjesë e këtij institucioni. Fillimi shtatorit solli edhe rinisjen e seancave të vetingut, ku Sokolibi, gjyqtar administrativ në Korçë, doli para trupës vlerësuese. Opozita ju rikthye sot çështjes kryebashkiakut të Vorës Agim Kajmaku, ish deputeti Ervin Saljani akuzoi kryeministrin Rama se prej 10 ditësh po hesht për zyrtarin e lartë që sipas tij është arrestuar në Greqi për falsifikim parash. Partia Demokratike ka denoncuar heshtjen e mazhurancës për akuzat që ajo po artikulon prej 10 ditësh ndaj kryebashkiakut të Vorës Agim Kajmaku. Ish deputeti PD-s Ervin Saljani ka deklaruar se dokumentat e publikuara nga opozita faktojnë se Kajmaku duhet largohet nga drejtimi i Vorës pasi preket nga ligji i dekriminalizimit. Edi Rama nuk guxon të thotë asnjë fjalë sepse Jorgo Kajmaku është simbol i projektit qeverisjes së tij me krimin dhe për interesat krimit. Saljani dhe denoncimi për Agim Kajmakun ishte vetmja dalje publike nga selia e Partisë Demokratike në ditën kur nis punimet parlamenti e opozita është jashtë sistemit. E në këtë fillim sezonit të ri politik, PD ka artikuluar zgjidhjen e vetme si pas saj për krizën ku ndodhet vendi. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme parlamentare dhe lokale njëkohësisht me një qeveri tranzitore janë e vetmja rrugë shpëtimi për Shqipërinë. Për të dhënë mundësinë shqiptarëve për të zgjedhur lirisht, për të japur rrugën zhvillimit ekonomik dhe social dhe për të japur rrugë andarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Tashmë janë mbushur 6 muaj nga momenti kur opozita vendosi të djegë mandatet, e kushti i saj pa negocueshëm mbetet largimi i kryeministrit Edi Rama. Pasi i pranoi të regjistrojë procedimin penal për dosjen 184, prokuroria e Dibrës ka caktuar edhe prokurorët që do të hetojnë në dosjen e nxehtë. Rifat Kojku dhe Belina Zeneli kanë marrë në dorë dosjen voluminoze, për të cilën Prokuroria Krimeve të Rënda shpalli mos kompetencën pak ditë më parë. Në përgjimet e publikuara nga media gjermane Bild, dolën në biseda telefonike, ku flitë për zgjedhjet, zyrtar lokal në Dibër, por edhe ish ministra, deputet, zyrtar policia, si dhe vetë kryeministri Edi Rama. Prokuroria e Dibrës hezitoi fillimisht të merrte dosjen, por për zgjidhjen e pingpongut me krimet e rënda ndërhyri prokuroria përgjithshme përkohshme Arta Marku, e cila urdhëroi që dosja përfundimisht të hetohet në Dibër.
Parlamenti rinisë sot mbas dite punimet për herë të parë pa praninë e Partisë Demokratike dhe Televizjes Socialiste për Integrim. Në seancë pritet të miratohet kalendari i punimeve i cili parashikon një betejë të fortë trejavore kundër 9 dekreteve të presidentit Meta. Gjatë këtij sesioni të ri do të vendoset edhe për shkarkimin e kreut të shtetit si dhe për fatin e reformës elektorale. Përplasja mes Presidentit të Republikës Ilir Meta e Mazhurancës do të dominoj punimet e parlamentit për gjatë gjithë këti muaj. Konferenca e kryetarve ka miratuar sot kalendarin e punimeve të kuvondit, e për gjatë tre javëve të ardhshme të vetme çështje që do të shqyrtohen janë 9 dekretet e kreut të shtetit, i cili ktheu pas ligjet që Mazhuranca miratoi për gjatë muajt korrik. Miratimi kalendarit është e vetmja pikë e rendit të ditës në seancën e parë plenare pas pushimeve. Seanca pritet jetë e shkurtër pasi ka kryesisht karakter ceremonial. Kryeparlamentari Ruçi fillimisht do t'ju drejtohet me një mesazh deputetëve e po ashtu do të flasin kryetarët e grupeve parlamentare për sfidat e kuvendit deri në fundin e këtij viti. Deputetët do të vendosin për gjatë këtij sesioni për fatin e Ilir Metës, nëse ai do të shkarkohet apo jo nga presidenti i Republikës. Do të vendosin për fatin e reformës zgjedhore, nëse do ta miratojnë pa Partinë Demokratike apo jo. Ndërkohë që për herë të parë në kuadër të reformës në drejtësi, do të zgjidhet prokurori i përgjithshëm e anëtarët e parë të gjykatës kushtetuese. Një krim në familje tronditi banorët e fshatit Shalë në Memalia e paraditën e kësaj të hënë. Djali vrau me sëpatë baban e tij. Viktima është Ilyaz Shahaj, 77 vjeç, ndërsa autori i krimit është Arjan Shahaj, djali i tij 35 vjeçar. Ngjarja ndodhi rreth orës 11 kur pas një konflikti me të atin, Arjan Shahaj rrëmbeu sëpatën dhe goditja të disa herë duke lënë të vdekur. Mësohet se në momentin e ngjarjes babë e birë ishin të vetëm. Fqinjet e familjes Shahaj njoftuan policinë ndërsa autori u largua menjëherë nga vendi i krimit. I riu arrestua pak orë më vonë në zonën e Poçemit, teksa po hipte në një furgon për të larguar drejt Levanit. 35 vjeçari, sipas policisë, vuan nga probleme të shëndetit mendor. Sot duhej të niste shpërndarja e teksteve falas në shkolla, por një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Ministri i Arsimit ka sqaruar se vonesat lidhen me disa probleme teknike që do të zgjidhen në ditët në vijim. Këtë vit tekstet pa pagesë do t'i përfitojnë edhe nxënësit e klasave të pesta. Data 2 shtator, përveç se nisja e regjistrimit në shkolla, ishte lajmëruar nga Ministria e Arsimit edhe si nisja e shpërndarjeve të teksteve shkollore falas për ciklin e ulët. Megjithatë, pas një vëzhgimi në disa shkolla në kryeqytet, ky proces nuk ka nisur. Sipas drejtuesve të këtyre institucioneve, shkak për këtë është bërë një urdhres e dytë që duhet lëshuar nga drejtoria arsimore. E pyetur nga Vision Plus, Ministria e Arsimit sqaron se shkak për këtë vonesë janë bërë edhe disa arsye teknike, si vonesa e dërgimit të librave në institucionet arsimore. Procesin e shpërndarjes falas të teksteve shkollore e lajmëroi nëpërmjet një statusi në rrjetet sociale Facebook edhe ministri i Arsimit Besa Shahini, e cila tha se ka nisur pa probleme. Viti i ri shkollor nuk fillon edhe 2 javë, mirë po përgatitjet kemi filluar qysh tani. Duke filluar nga sot, data 2 shtator, ju mund të shkoni pranë shkollave tuaja dhe të merrni pakot e librave falas. Por në kryeqytet duket se shpërndarja do të bëhet gjatë ditëve në vijim. Këtë vit edhe klasat e pesta do të jenë përfituese të teksteve falas, për të cilat ministria ka arritur edhe buxhetin e posaçëm. Të gjithë nxënësit kanë afat deri në datë 15 shtator të tërheqin paketat e librave falas në çdo shkollë. Nga sot e deri në datën 15 shtator, prindrit në Tiranë do të kenë mundësi të regjistrojnë fëmijët e tyre në kopshte dhe në qerdhe, por që në ditën e parë pati një numër të lartë kërkesash. Autoritetet thonë se ka 10 aplikime për një vend të lirë. Dy shtatori shënoi nisjen e procesit të regjistrimit të fëmijëve në të gjitha kopshtet në bashkinë e Tiranës, që në ditën e parë u vure një fluks i madh kërkesash. Këtë vit, sipas zyrtarëve të bashkisë, shumë prindër po hasin vështirësi në plotësimin e dokumentacionit. Ku e ke atësia? E vure? Po. Datë lindja e çunit? Po. E regjistrova djalin, edhe i dërgova të gjitha dokumentat e nevojshme. Me gjithë rekonstruksionet e bëra vitet e kaluara dhe hapsirat e reja, sërish kopshtet dhe qerdhet nuk e përballojnë dot numrin e lartë të aplikimeve. Ajo që ne marrim përsipër është numri i fëmijëve brenda kapaciteteve tona, kapacitetit fizik dhe kapaciteteve në burime njerëzore. Shumë e rëndësishme që prindrit të kenë vërtetimet e punës për shkak se fluksi i aplikimeve për në kopësht
është jashtë çdo lloj mundësie dhe kapaciteti që ne kemi. Për t'u dhënë këtë shërbim me kohë të plotë fëmijëve që kanë marrëdhënie pune prindrit, prandaj duhet vërtetimi nga ora 7 deri në orën 5 që mbyllet aktiviteti ditor dhe për prindrit e tjerë që janë për t'i marrë, do jetë deri në orën 1 shërbimi që do ofrohet në kopshte. Gjithashtu me vete do kenë dhe kartelën e vaksinimit për të garantuar shëndetin e fëmijëve të tyre, por dhe të fëmijëve të tjerë në grup dhe vërtetimet e punës. Regjistrimet në 34 qerdhe dhe në 26 kopshte në kryeqytet do të vazhdojnë deri në datën 15 shtator. Autoritetet presin të akomodojnë këtë vit 11.500 fëmijë. Bashkia e Tiranës ka nisur rikonstruksionin e shkollës Alidemi, e cila do të transformohet plotësisht. Erion Velie premtoi se shumë shpejt do të jepet fund mësimit me dy ture në kryeqytet. Shkolla Alidemi së shpejti do të ketë një pamje krejtësisht të re, ndërsa fal investimit do të ulet edhe numri i nxënësve në klasa. Shkolla Alidemi është një nga shkollat më të mira, por dhe një nga shkollat më të vjetra të Tiranës. Një shkollë që është ndërtuar në vitin 70, do të thotë që kjo shkollë është mbush sot 50 vjeç. Edhe qartazi në nevojë për të vendosur, siç janë dhe 20 kantiere të tjera ku ne po punojmë në Tiranë, kopshte çerdhe shkolla. Kjo është një shkolla e cila do të psojë një rikonstruksion total, ashtu siç janë bërë shumë shkolla të reja apo shkolla që po rikonstruktohen. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Velia i siguroi se së shpejti do të marrë fund mësimi me dy turne në të gjitha shkollat. Nuk na e zgjidh për këtë lagje dhe për këtë komunitet çështjen e mësimit me dy turne. Për sa kohë që ne edhe në veri të njësisë nr. 1, pra pranë Shkozës, pranë Lana Bregasit, tek Alidemi Sipër, kur i thonë, tek Banesa Sociale, kemi 2-3 shkolla që janë ende me kapacitet paplotësuar, do të thotë që sfidën më të madhe e kemi me infrastrukturën kulturore. Ftesa jonë është, ne do kujdesemi për çdo infrastrukturë shkollore, edhe në fshatin më të largët, edhe në zemër qytetit. Është diçka që duhet ndryshojë. Velia ju bëri apel prindërve të regjistrojnë fëmijët në shkollat më të afërta. Biznesi do të përballet me kosto të reja për shkak të fiskalizimit, ato përfshin zbatimin e teknologjisë së re, detyrimin për të patur internet, si dhe shpenzimet e mirëmbajtjes. Zyrtarët e financave thonë se çmimet do t'i vendosë tregu dhe shpresojnë se konkurenca do të ofrojë më shumë alternativa. Nisma e re e qeverisë për faturat online mbar të rrezikun e kostove të fshehura për biznesin. Çdo kompani përveç se do të përshtas kasën me teknologjinë e re të propozuar, do t'i nevojitet edhe një kontratë interneti, ndërsa kostot e mirëmbajtjes së aparaturave mund të shtohen e bashkë me të edhe pagesat e mundshme të ekonomistëve që mbajnë bilancat. Numri 2 i Ministrisë së Financave Elton Harxhi thotë se nuk ka një faturë konkrete të këtyre kostove, por është i bindur se ato do të reduktohen pasi në treg pritet të hyjnë kompani të reja që do të ofrojnë këto shërbime. Kostot do i përcaktoj tregu. Mënyra e ndërtimit të këti tregu dhe regulat që janë vendosur e bëjnë këtë një treg të hapur. Ne kemi publikuar kodin dhe protokollin e komunikimit dhe është një kod i hapur për të gjithë dhe kjo mënyrë ndërtimi e këti softueri lejon një konkurencë të madhe. Natyrshëm që një konkurrencë më e lartë do sjellë çmime më të ulta për konsumatorët. Alternativat besoj se do jenë të shumëllojshme. Por nisma e fiskalizimit të çdo transaksioni parashikon që çdo biznes të jeti pajisur me internet, por ka dhe përjashtime në rastet kur në zona të largëta nuk ka mbulim të këtij shërbimi. Projekt ligji ka disa përjashtime për zonat ku vërtetohet që nuk ka mbulim me internet dhe këtë evidencë ne e marim nga AKEP-i dhe nga shoqëritë që operojnë në këtë fushë. Dhe për ato biznese do ketë rregullat veçanta të cilat janë parashikuar në ligj, në projekt ligj, të cilat nuk parashikojnë transmetim në kohë reale. Transmetimi në kohë reale i transaksioneve nga ana e biznesit tek tatimet është një nisë me cila ndryshon rënjësisht raportimin e aktivitetit financiar të kompanive. Ndaj dhe hyrja në fuqi në 1 janar 2020 e këtij ligji duket një afat i vështirë për t'u zbatuar. Asnjë nxënës nuk do të pranohet në shkolla këtë vit nëse nuk do të ketë kryer vaksinat e detyruara. Ata duhet të pajisen me librezat përkatëse në të cilat do të shtohet edhe një medikament i ri sipas udhëzimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Asnjë nxënës nuk do të pranohet në shkollë pa kryer më parë vaksinimin. Këtë vit krahas 11 vaksinave të detyrueshme, Ministria e Shëndetësisë ka shtuar dhe një të re në librezën e çdo nxënësi.
Ky njoftim është afishuar tashmë edhe në çdo shkollë pasi nga sot ka nisur procesi i regjistrimit. Do duhet për të kombinuar punën së bashku me Institutin e Shëndetit Publik në mënyrë që qoftë sistemi i survejancës të mundet që të organizohet për të verifikuar çdo kartel vaksinimi të fëmijëve nga 0 në 18 vjeç, po ashtu edhe regjistrimin në kopshte, në shkolla, në çerdhe për çdo fëmijë. Për ne është shumë e rëndësishme garancia që duhet të ofrojmë për kujdesin ndaj fëmijëve. Plani masave për këtë proces do të zbatohet në çdo shkollë dhe do të jetë kërkesë për çdo familje që ka fëmijë në shkolla nënvjeçare dhe gjimnaze. Nga sot, në këto dy javë, do të ketë një verifikim në çdo shkollë, në çdo kopësht, në çdo çerdhe, publike apo jo publike qoftë ajo, për verifikimin e regjistrimeve duke u bazuar në verifikimin e kartelave të vaksinimit të cilat depozitohen në institucionet e arsimit parashkollor dhe në institucionet e arsimit 8 vjeçar edhe gjithashtu edhe të mesëm. Aktualisht në të gjithë vendin shpërndarja e vaksinave është bërë e mundur në 95% të territorit, ndërsa pritet që të ketë investime për sa i përket sistemit frigoriferik në çdo qendër shëndetësore ku do të ruhen vaksinat e detyrueshme. 10 enfermerë bllokuan rrugën në Unazën e Korçës në shenjë proteste pasi nuk u lejuan të shesin produktet e tyre në tregun e Shumicës. Zyrtarët e bashkisë sqaruan për Vision Plus se ata nuk ishin të pajisur me niptin tregtar për ushtrimin e këtij aktiviteti. Fermerët e zonës së Korçës nuk u lejuan të hyjnë në ambientet e tregut të Shumicës mëngjesin e kësaj të hënë, pasi nuk ishin të pajisur me nipt tregtari. Në shenjë proteste, fermerët bllokuan për pak minuta rrugën e Unazës së jashtme të qytetit, ndërsa hodhën një pjesë të prodhimeve. Zhmalli që s'po hyn dot në treg, ka hyr për ditë, sot nuk po hyn dot. Kjo është domate, nesër nuk shitet më. Nuk shitet më. Ndërkohë i çazia ja kanë erdhur këta përfaqësuesit e bashkisë, nuk dimë na kanë dhënë urdhër thot, nga kryetari i bashkisë. 10 vjet kam shitur në të njëjtën vend. Bile na kanë prerë dhe abone, paguajmë abone për vendin. Ja ku është. Po bim 12 muaj që punojmë për këtë ditë. O do ta hedhim këtë mall. Çfarë bëj? Ta hedhim këtë. Kur vend tashin? Çfarë të bëjmë? Ja thuaj ti ja malli kuaj. Ku do vëmë në na bëj? Shikon dashi u ka qenë në nas. Deri atje ka pit. Çfarë të bëjmë tash? Kartat i kemi në rregull, vendin e kemi paguar. Pik çinë do. Po kjo i vjen të bëjmë edhe ku është si dot. Strale. Ju drejtari e la brenda. Pas ndërhyrjes së forcave të policisë, rruga është liruar. Nën kryetari i bashkisë Kletian Kita sqaroi se të gjithë tregtarët që duan të shesin në tregun e Shumicës duhet të kenë nipt. Tregtarët e Shumicës, ata që kanë kontrata me tregun, kanë vazhduar edhe sot aktivitetin e tyre tregtar, ndërkohë që të gjithë ata që duan të tregtojnë me Shumicë, sipas legjislacionit në fuqi, duhet të pajisen me nipt dhe duke vendosur standardin për të tregtuar me Shumicë në tregu i Shumicës dhe për të tregtuar me pakicë tek markata e re e shije. Autoritetet lokale në Korçë nuk shpjeguan se pse këta fermer u lejuan të shisnin pas një problem gjatë muajve të kaluar dhe u ndaluan pikërisht sot. Në tregun e Shumicës vijnë për të shitur produktet e tyre rreth 200 fermer nga zonat e Korçës e Devollit. Shefja në detyre diplomacisë së BE-s Federica Mogherini ka përsëritur apelin për integrimin e Ballkanit. Ajo ka kërkuar nga Brukseli më shumë angazhim me qëllim që vendet e këtij rajoni të bëhen sa më shpejt pjesë e Unionit. E ndërsa Shqipëria pret një përgjigje pozitive për çeljen e negociatave, shefja e politikës së jashtme të BE-s Federica Mogherini i kërkoi Brukselit të kushtojë një vëmendje Ballkanit. Në fjalimin e saj në konferencën vjetore të ambasadorëve, Mogherini theksoi se antarësimi i vendeve të rajonit është në dobinë të gjithëve. Just think of the Balkans. Ne kemi një interes të qartë për të gjithë Ballkanin, antarësimi në Bashkimin Evropian. Të gjithë e dim se është një proces i gjatë, i ndërlikuar, i cili do të kërkoj shumë kohë, zgjidhje të problemeve dhe angazhim politik të gjitha palëve, si dhe vendosmëri. Jam e bindur se nëse nuk e bëjmë këtë, do të na vi keq në të ardhmen. Zyrtarja e Brukselit risoli edhe njëherë në vëmendje shembullin e zgjidhjes së çështjes së emrit të Maqedonisë së Veriut,
Marrëveshje e cila u arrit me angazhimin e Athinës dhe Shkupit në mbështetjen dhe inkurajimin e vazhdueshëm të BE-s. Sipas Mogherinit, ky model duhet ndjekur edhe nga vendet e tjera të Ballkanit. Tu kemi përfunduar dhe lajmet e drekës, faleminderit dhe në takofshëm.